Pandemia dhe bllokimi i lëvizjes së lirë si në vendet e rajonit, ashtu edhe më gjerë në vendet europiane, ka bërë që agjensitë turistike të hedhin syt nga pikat turistike shqiptare, duke organizuar ture në këto pika. Një ndër to është edhe Dardha, e cila për shkak edhe të rreshtjeve të borës, ka pritur vizitorët e parë në pistën e skive që ndodhet në këtë fshat turistik. Vetë vizitorët e pranojnë se vinë për herë të parë në Dardhë dhe janë të mëgjepsur me bukuritë e saj. Kaleza. Në fakt kishte shumë arsye, e para sepse unë s'kisha qenë ndonjëherë, dhe e dyta është edhe për arsye të mungesës lëvizjes në tokë, ishte më vështirë edhe me dal jashtë qytetit, plus që pse mos shijojmë fillimisht vendet tona, pastaj me eksploruar edhe më jashtë qytetit ose diku tjetër. Realisht për mua isha hera parë që vija në Korçë, edhe hera parë që bëja dhe ski, edhe pse mos vizitoja vendin tim. Dardhën, një vend më dëbor. Shumë vend i bukur, shumë mikpritës. Jam shumë e kënaqur. Gjithë ne si staf që kemi ardhur këtu jemi shumë të kënaqur. Shkëlqyshëm, po kënaqemi. Është hera parë që vini, domethënë, në Korçë, edhe ky udhëtim ishte shumë i bukur. Ndërkohë disa të tjerë nuk ngurojnë të apelojnë qytetarëve që të vizitojnë pikat shqiptare dimërore edhe për të ndihmuar në zhvillimin e tyre. Dardha është shumë e bukur. Shqipëria ka vende shumë bukura, qoftë Dardha, Shishtaveci, është bërë i pistëri në Puk. Njerëzit s'kan pse, më saktë shqiptarët, nuk kanë pse largohen në Mavrov apo Kolashin për të shpenzuar ka shumë para atje. Ku këta para shumë mirë mund t'i shpenzojmë vendin tonë. Me sa duket, ana e mirë e kësaj pandemie mund të jetë kthimi i vëmendjes për të vizituar vendin tonë, jo vetëm nga familjet, por edhe nga agjensitë turistike.